kapur, ekspozita brenda dhe jashtë vendit. Ekspozita e tij e fundit Kujtesa ju kushtohet viktimave të luftës në Kosovë. Hapja e një muzeu të fotografisë në Kosovë është një nga preokupimet e tij. E shpresoj që edhe ne të bëjmë në Kosovë një muze të fotografisë, të mbledhim gjitha ato fotografi që i kemi me vlerë historike dhe kulturore. Sidomos ne duhet të fillojmë nga fotografitë e luftës, së paku të fillojmë prej aty të mbledhim fotografitë kohën e trazirave të luftës, refugjatëve, protesta e kështu me radhë, që të bëjmë një arkiv të ngjashme, sikurse kjo e Marupi.